Si që unë menoj se një person që ka dëshmuar në dy periuda kohore vetën dhe që e di nga afër që ka nga dëshmëri për me tregu vetën, do më dhonë edhe me bon punë të mdhaja, sepse thash ka bon punë të mdhaja në dy periuda, do më dhonë është fatmirlima. Njeri që ka shumë ide, jo pse e kom mikë, e kom shokë, e kom bashkë partijakë, e kështu më radhë, sepse na jemi dëshmitar që Albini Pjavidh do ide të Fatmirit, po ama Pjavidh do ide aty, domthon për çdo familje gani punësum, kjo ka qenë program, nuk ka qenë ide, edhe këta mësh nuk e kanë, nuk e din ç'është programi, këta kanë marrën vetë, po s'kan ditë edhe me kopjuar.